Arrestuhet një vrasës me pages, njëri nga antarët e bandës Admir Tapilaj, i dënuar në munges për një seri vepra shpenale, ka rënë në pranga në zonën e Qafthanës. Burimet bëjnë me dije se Klajdi Shermadi është kapur gjatë natës nga shërbimet e policisë kufitare. Shermadi me banimin Elbasani ishte prej kohësh në kërkim dhe gjykata kishte caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burë. Nga hetimet rezulton se ai është bashkëpunëtor në vrasjen e Edmond Çakmashit në 5 nëntor të vitit 2013, së bashku me të pandehurit e tjerë Kristi Pine, Ardiano Zuni dhe Alfred Qepalia. Mbi Shermadin rëndon vepra penale e sigurimit të kushteve dhe mjeteve e materiale për të kryer vrasjen. Pa kohë më parë, Prokuroria e Krimeve të Rënda përfundoi hetimet dhe e dërgoi për gjykim 13 persona, tre prej të cilëve akuzohen për krijim të grupit të strukturuar kriminal dhe vrasje me paramendim. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka arritur në përfundimin se grupi u thiqej nga Admir Tapilaj, nga qelia e Burgut, i dënuari me burgim të përjetshëm, kishte rekrutuar disa persona që ekzekutonin porosit për vrasjet me pagesë.